Tani do të shkojmë në New York për të takuar me një tjetër shqiptar i cili fal punës dhe vullnetit e tij na ka bërë krenar. Ai është një balerin i cili performon në shumë skena të Amerikës dhe sot do ta kemi përmjet Skype-it në një intervistë ekskluzive. Clevis Tafaj është me ne. Clevis, përshëndetje. Përshëndetje Evi, faleminderit shumë për ftesën. Është kënaqësi të jem pjesë e misionit tuaj. Ju falenderoj shumë. Kënaqësia është jona, Clevis, të falenderojmë që ke pranuar ftesën edhe pse për shkak të orarit që kemi, orarit të ndryshëm që kemi, unë të falenderoj që ke pranuar në këtë orar të bësh këtë intervistë. Por ne jemi shumë kurioz të dimë për karrierën tënde, një djalë i cili është nisur me ëndra shumë të mëdha për të shkuar drejt Amerikës, ku në fakt e realizoi ëndrën e tij apo jo? Është shumë e vërtet, si thua, realizova atë synimet e mia duke ardhur në vendin e duhur dhe në tokën e bekuar, siç thon shumë njerëz. Kjo është ëndra amerikane që un po e jetoj dhe tani. Ëndra ime amerikane është realizuar, ke thënë ti, po sa njerëz kanë fatin ta realizojnë ashtu siç e ke realizuar ti, pasi nuk ka qenë lehtë. Normalisht ti ke nisur nga Tirana, ke mbaruar shkollën e baletit, më pas ke punuar edhe tek teatri i operas, dhe do doja të dija fillimisht pse ke zgjedhur baletin, kush ta ka zbuluar këtë talentin? Para se të shkoja te baleti, do të thoja një gjë, like këtu në Amerikë do të kesh vullnetin, dëshirën dhe ti bësh gjërat me pasion. Sigurisht që po punove shumë dhe po arritit të djesitesh, do gjithmonë do arrish, sidomos këtu në Amerikë, se meritokracia është shumë e madhe këtu, kështu që këtë besoj e kam bërë dhe unë. Për sa i përket si arrit të bësh atë pjesë e baletit, do të them një histori. Ka të bëj me babajnë tim, që me siguri dhe në ndjeki dhe du t'a përshëndes. Kër kam qënë në klasë 4, unë faktikisht të vërtetë, nuk ose kisha mendje shumë baletin. E dija që fa ishte kërcimi baletin, por nuk mendoja asë njëherë që të bëjësha balerin. Mendoja gjithmonë dhe një futbolist, si që janë dhe bërë ziri, më kuptonë, qunat. Dhe një ditë bukur, baba ishte verë. Edhe një ditë bukur, babai më vjen edhe më thotë, shiko Clevis, do ndrojmë shkollën. Edhe unë i thëmë, pësi do ndrojmë shkollën? I thëmë, po, thotë, do ndrojmë shkollën, do shkojmë me një shkollë tjetër. Edhe unë i thoja, po, unë s'kam të shirë, shkojmë me një shkollë tjetër. Ja, mje këtu, kam shokët. Edhe më thotë, jo, hadë, i hypë në makinë, thotë, edhe i kemë. Të hypë në makinë, po, babai ka një vesh që, kur të fletë tani nuk fletë ma pa një gjysore, më këpëta, i po heste, i thoja, po nuk du të shkojnë me një shkollë tjetër, më këpëta, ja mirë këto. Si për fundim arritën të rrugë Albasani, që është shkolla baletit, sot, aty po bojë shkolla baletit, ka qënë viti 2004-2005 besoj, dhe nuk ishtë asë një loj shejë që shkun të shkolla koreografike e baletit. U futëm për ndane, po hecim korridor, takum një profesor që nuk e mbaj mend tani, po u futëm brenda ne, ku hapim derën e sallës baletit. Shikoj ca çuna që po rrinin kështu, po shikoj gocat, njëra në sparkat, tjetra me këmbë zipër, e shikoj babain i thëm, më fali thashëm, ç'a do bëjmë këtu i thashëm? Ja, do bësh këtu, do bësh balerin. Si i thashë të bëjmë balerin? Jo, s'ka, nuk ka shanse. Edhe e para që më ka shku mendje, ka qënë, që do i thëmë në shokve? E këpëta se ka qënë e mentaliteti, që do i thëmë në shokve? Plus duke pasi parasysh që unë jam edhe me origjinë nga Tropoja, edhe ka me duaj, ka më thënë, që do i thëmë në shokve? Kishe pak turp, do me thënë. Pa, si ishte, a ishte edhe turpi, po nuk ishte se një, si tu ashtë, një djalë ose një mashkull bën të balerinë, po tani kam kuptuar, domethënë në po ashtu ka qenë mentaliteti, nuk ka qenë shumë mentaliteti i hapur për sa i përket kësaj fushë, më kupton. Por e nisë karrierën tënde sepse e dëgjove babain. E dëgjove dhe falenderoj sepse edhe falenderoj se të bëj një profesion që më të vërtetë e dua, zgjohem çdo mëngjes me dëshirë, zgjohem dhe me gjithë duke pasë parasysh dhe duke ditë që përbëjt dishka që unë e ndije, e dua, bëj me pasion, kështu që jam shumë me fatë. Vërtet. Clevis, ne kemi parë disa artikuj, por të kemi ndjekur edhe në rrjetet sociale, dhe shpesher përsëritet një frazë që është edhe balerin, edhe tropojan, po nuk e kuptojmë në qësa aspekt e ke thënë këtë gjë, ose kush ta ka thënë? Na e shpego pak. Të gjithë. Se unë jam një person që, si këtu ashtë,
flas me njerëz, më shkruajnë shumë njerëz dhe kur më pyesin se nuk dukem, po kur më pyesin më thon, "Fal, po nga jeti me RG?" Unë i them jam nga Tropoja. Dhe jam shumë krenar. Nuk kupton kur e them jam nga Tropoja, jam shumë krenar. Edhe mbrapa më shkruajnë, "Jo," më thon. Edhe Tropojan edhe Baleri. Edhe kupton se nuk është diçka që bësh një profesion, e më kupton që këtu në Amerikë e vlerësojnë, janë më të hapur, por në Shqipëri ti e di si është mentaliteti, sidomos pjesa e veriut, më kupton. Edhe pse në shkollën e baletit tani ka si thua ashtu, ka plasur një trend, ka ndryshuar. Verioret, po, verioret ka më shumë, domethënë, student nga veriu që mua më bëhet shumë shumë qefën kuptimin që shpresoj që mentaliteti të hapet pak më në të kësaj. Ka ndryshuar, po, e vërtet. Ndërkohë Klevise, pasi ti përfundon studimet, shkon edhe tek teatri operës dhe vjen një moment që ti vendos të largohesh nga Shqipëria bashkë me familjen tënde, apo jo? Dua të di pse të erdhi ky vendim dhe si e priten familjarët atu? Kur kam mbaruar shkollën e baletit, unë ka qenë më aktivizuar. Shkollën e baletit kam mbaruar me profesor Luan Shtinën, që e përshëndes shumë dhe falenderoj shumë profesorin, sepse ka qenë një shtyrës e madhe për mua. Dhe falti kam qenë, dhe me thonë, edhe jam pjesë e baletit, sot, e artit, sot. Por, kur mbarova shkollën e baletit, arrita të punoja një vitat në operës dhe baletit, por duke pasur parashysh që si thua, mundësit janë më të pakta në vendin tim, fatkeqësisht, sidomos për vajzën e ri. Tani nuk e di se u bën shumë vite që nuk kam ardhur në Shqipëri dhe besoj do vi, dhe besoj në të ardhmen kam plane për do flasim, por duke pasur parasysh dhe duke parë veten time që doja të provoja veten time në skenat botërore, se aty është domethënë gjithaj Chelsea, a me vërtet i vlen apo nuk vlen. Vendosa që të konkuroja, ka qenë një konkurs në San Marino në vitin 2014, ka qenë prill duke, 3 ditë, kur merrnin pjesë, ishte Dance Europa, ku merrnin pjesë më shumë se 500 konkurent nga e gjithë Europa. Dhe aty unë mora pjesë me baletin e Don Quixote-it, kur arrita dhe të fitoja çmimin e parë, ka qenë një ndër ditët më të bukura të jetës time, sepse gjitha i qmim, dhe më thonë që e mora, se si që fitova e dedikova dhe familje, sepse familja ka bërë shumë dhe ka qenë shtys për mua, dhe nga aty pastaj arrita të bëja audicion të kompanija që unë jam sot, ai kompale tjetër, dhe aty mora një bursë të dimi në Amerikë, kur erdha në Performing New York, që thruhet Summer Intensive, dhe nga aty pastaj arrita të me jepni një tjetër burs, po të jem si student për një vit. Kur mbarova viti këtu, atëherë arrita të merre një kontratë që ka qenë, domethënë, gjithë mundimi, gjithë ajo sakrifica e familjes, sepse unë kam ardhur vetëm në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kam pasur motrën këtu, që e përshëndes edhe motrën, po ka qenë shumë larg. Që thua, kam ardhur me një qytet aq të madh sa që u hera parë që unë kam shkelur në New York, nuk dija nga shkoja. Dhe kur kam arritë në Times Square, që kam shikuar lart, e kam bërë një pyetje vetit, me ato buildingjet, me ato, si thua, pallatet të mëdha, kam bërë një pyetje vetit, kam thënë, po ç'a dua unë këtu? Si bëra vetes? Po, më dukte vetja kështu, por e pash që një muaj më desh, e pash që ky është vendi i duhur për mua. Ky është vendi që duhet punoj fort që të arrij të krijoj bazat e mia dhe të arrij të krijoj një karrierën time. Dhe fal kompanisë time, sigurisht edhe drejtoreshës time, Dr. Kiara Aikun, arrita, si thua, të punoj fort, se pa punë, pa djerës, se kështu si tash dhe më përpara, këtu është një qytet që imagjino, çdo ditë kalojnë mbi 5 milion njerëz dhe këtu vinë vetëm më të mirë, që e kam një shprehje, ka qenë vështirë për mua të arrij majat, po më vështirë është të rrish në majë. Kjo ka qenë, domethënë, edhe ajo synimi. Kur kam arritur aty në majë, kuptimin që kam arritur një pozicion, është më shumë e vështirë ta mbash atë pozicion, sepse çdo ditë vinë më të mirë këtu, që atëre mund të konsiderohesh një nga më të mirët nëse ende je në majat e baletit amerikan të kompanive të ndryshme, apo jo?
Tani, si e shë vetën ti? Unë e kam arritë një... Tani se të shë... E di që është e vështirë flasësh për veten, por duhet të thënë e vërtetën. Tani të them të vërtetën, si thua, siç i thon, do të shoh shumë njerëz, më të mirë se un ka, po më të mirë se un s'ka. Mirë. Mbajmë këtë. Por ja, kam arritur një pozicion që jam solist i parë i kompanisë, që është një arritje shumë e madhe, sidomos këtu në Amerikë. Un jam shumë i lumtur dhe shumë që tu ash i lumtë sepse jam e një kompani që nuk është e njohur vetëm në shtetet e bashkuarët e Amerikës, por është një kompani e njohur ndërkombëtarisht, duke filluar nga Australia, nga Japonia, nga Amerika e Jugut, nga gjithë Europa. Unë kam shkuar në turet ndryshme. Edhe ke udhëtuar shumë. Pa tjetër, kam udhëtuar shumë. Kjo është falë kompanisë time, sepse Aikun Baletjet është një kompani shumë e njohur, si kombëtare këtu, do më thonë, në shtetë bashkuat e Amerikës, po dhe ndërkombëtare. Unë kam pasur shumë ture, kam qënë në Brazil, kam qënë në gjithë Europën, atë para se dinte pandemia, vitin që kaloj, do më thonë, isha doja të shkoja edhe në Australi, ku e kam edhe ndërshkoj, po nuk ka arritë datë, kështu që shpresojmë të shkosh sa më shpejt. Ndërkohë, Klevis, ajo që kuptoj unë është që shumë artistë thonë që Amerika të jep vërtet shansin, ka një meritokraci shumë të lartë dhe me sa duket edhe në rastin tënd, kjo është vërtet. Por, dua të di gjithmonë, e bëj shpesh të pyetje për të parë edhe sfidat që keni pasur në fillim si artist. Ai diskriminimi, ai racizmi, ato vështirësit, i ke hasur ti në rrugtimin tënd, apo ka qenë pak më lehtë, duke qenë se ke shkuar vitet e fundit që duke sikur ndryshon mentaliteti? Shika, unë duhet të them një gjë, ndoshta gjithë vendet e botës mund të jenë raciste, nuk them që edhe Amerika nuk e ka racizmi, është në individ racizmi, nuk është në sistem. Unë kur kam ardhur këtu, nuk kam ditur shumë mirë gjuhën, si thua, kam ardhur nga zero, kam qenë i shqiptar në atë kuptimin që në Europë kemi një lloj që tu është market zez, paka shumë e ke parasysh në shqiptarët, por këtu do të një gjë, këtu në shtetë të bashkuet e Amerikës, shqiptarët në ratë pa janë shumë punëtor, dhe ku kam ardhë këtu, kam hasur në një ndim të jashtë zakonshme, jo në një vjështësi, por njëzit tu, nga që racat janë të ndryshme këtu, nuk ka vetë një racë, ke New York, si tu është, pa edhe Amerika përgjësi është kryua nga emigrantët. Kështu që unë e kam dje vetën time si në shtëpin time, më këptan. Vështirësi ka, sepse ku nuk dje dhe gjuhën, është shumë vështirë të komunikosh, flasësh, më këptan, por me ndimin e njerëzve këto, unë kam arritur që të ndihem si në shtëpin time, më këptan. Kështu që besoj, për mua nuk ka pasur, dhe më thënë, racizëm në konfrontet e mija. Mm-hmm. Ka pasur gjithmonë vetën ndihem dhe mbështetje dhe përkraje, sidomos ku i thoja që jam 19 vjeç, ku vini në përshfaqje njerëzit, dhe mbra përshfaqjeve bënim si një lloj conversation, like bënim si lloj një muhabeti, edhe i thoja që jam 19 ku isha në atë kohë, familjen e kam në Shqipëri dhe si thuaç ndjenin si një lloj, oh, më fal, si ka mundësi, më kupton. Po e kuptonin, më kupton, kështu që dhe jam e sigur që gjithmonë e ke mbajtur lart emrin e Shqipërisë, gjithmonë e ke treguar që je shqiptar dhe patjetër me shumë krenari. Aktualisht, Klevis, me çfarë po merresh? Çfarë shfaqje ke? Patjetër, duke marrë parasysh dhe pandeminë, besoj keni bërë dhe ju shfaqje online në Amerikë. Si po vjen situata aty? E kam bërë para 2 javë, bëra 3 shfaqje për aktu. Jemi vetë nga kompaninë New York që me publik? Kemi po me publik. Me publik. Me po mbrapa kemi bërë edhe 19-tar ku ishte pandemia në kulm. Në kulm ne kemi bërë, fa kupto, kështu që është çka. Ne si artista ka qenë shumë vështirë për ne të thënë vërtetën, por një gjë të mirë ka Amerika, sepse shteti në ato momente që ishin momente më të vështira, shteti na dha një ndihmë, kështu që nuk kemi ngelen mes katër rrugëve, por do të kuptosh një gjë që ne artistët duhet të rrim gjithmonë në formë. Po kupto. Sidomos ana baleti, kështu që ka qenë shumë e vështirë për ne në fillimet të pandemisë, sepse nuk kemi pasur mundësi të ushtrohemi, kemi krijuar ato
si tu është improvizuar në shtëpi, dalë te parku, më kupto se edhe palestrat ishin mbyllur, por fal kompanisë time, si tash është edhe një që jam shumë krenar, që jam pjesë e kompanisë, edhe fal boardit kompanisë, edhe drejtoresh Dr. Kiara Aikun, ne kemi arritur dhe kohën e pandemisë, kur u hapen studiot, që shkonin të ushtronin, pak të mos rrinim pa ushtruar. Në kompaninë tënde je vetëm shqiptar? Jam i vetmi shqiptar në kompaninë time dhe sepse kemi parë shumë shqiptar që janë të aktivizuar me baletin, që kanë ardhur nga Shqipëria për një karrierë në Amerikë. Nuk e di si keni marrëdhëniec, njiheni me një tjetrin, punoni. Unë nuk njoh ndonjë shqiptar tjetër të vërtetë që është në profesionin e baletit klasik. Më kupton që në profesionin e fushës time. Por besoj që ka, më kupton, ka atje shqiptar, nuk më ka rasti, më kuptoj që të lidhem, njëm, unë për veti kam bërë sforcë dhe kam si e shqiptar, këtu edhe do mundohem si e shqiptar, dëse, pa tjetër, unë shiko, mu më vjen mirë ku një shqiptar hecen për para dhe jam shumë, si tu është një shumë që përkran, më kuptoj, po, dhe jetë ata, kanë mirë njoje ndaj ndimës tënde? Unë, gjithse si unë e bëjt time, më kuptan, kanë, s'kanë mirë njohje, unë jam kry që jam, kry që nuk... Stisë, nuk bitë që atë tëmë, qdo njeri e ka atët vetën, më kuptan, kry që... Ndërko nuk e di si ke planet për në Shqipëri, Klevisë, mban kontaktet a planifikon ndë një shfaqe në Shqipëri? Faktikisht, kam ca plane, akoma se s'dua t'i thamë, më kuptan, por kam ca plane dhe besoj që shumë shpejt do merë në vesh të plane, por për momentin jam i fokusuar në karierë këtu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe në karierë internacionale, si që kam vazhduar tani. Si të duket baleti shqiptar sot, me aj sa mund të kesh informacion? Du të thëm një gjë, shkoj, ne... Unë bënë 6 vite që nuk kam shkuar gati në Shqipëri dhe besoj të vit tani shumë shpejt, po qëka, kur kam qënë unë atje, është pak ajo politika që ka hyë thedhë në mendin e shqiptarve, duke lo brapa dorë artin, që është dishka shumë, si tash përshkua, e trisht është, shumë e vërtet, sepse arti është fryma e një kombi, më kuptan, është temelet e kulturës të një që tu është një shteti. Dhe ku e len arti mrapadore, trajtoj artistës në mënyrën më të ullët të mundshme, aty ka humbë dhe ajo ndjesia e arti. Që që në Shqipëri, besoj unë, tani nuk e di mjes qëfar kam parë, e kam parë që teatri operës dhe baletit më në fund, ka filluar punimet, sepse në fundit ne jemi artist. Stadi artistit ka një loj stadit ndryshëm. Nuk jemi më të mjetë se tjërët, por ne japim të shka që publiku e ndjen. Publiku vjen në salë, si që është një këngëtar që është jo këngën, më kupton, si që është një balerin që kërcen për publikun, dhe ne dum të njëtën trajtim që ne artistat japim për publikun ose për njerëzit që vinë, edhe ata të najapin neve të njëjtën ato duat rëkitit, më kuptan. Kështu që unë besoj që shtetin rradh parë duhet t'japi më shumë, duhet t'investoj më shumë në artistët dhe duhet t'investoj më shumë në infrastrukturë, sepse infrastruktura është baza e çdo gjëre në artë. Mirë, janë bërë përmirësime, po pa tjetër ka vënd për të përmirësuar, pa tjetër. Ndërkohë, ke ndërmend në Amerikë ose në Shqipëri, nuk e di si ke planë, të hapësh një kompani tënde të baletit, ose një shkollë, nuk e di si ke planë, apo mendon momentalisht të bësh karrierën solistike, të fokusohesh tek vetja jote dhe më pas të shpërndash dije? Nuk kam, tani për momentin unë jap edhe mësim dhe me thonë kalamajrë, këpëton, por nuk kam, jam më shumë i fokusuar ma në baletit. Unë ku kam marrë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, unë kam gjetur një mbështetje shumë të madhe, për t'ja zakonshme nga komuniteti shqiptar, më këpëton, që të mos nga komuniteti im këtu. Ka qënë, dishka që unë
kam qenë i përfasuar dhe e para që do të them kanë ndihmuar ka qenë shkolla shqipe Albalaj, që ma zyli zoti që ma zyli dhe Kozeta Zylo, që kanë një shkollë shqipe këtu në Shtetet e Bashkuara këtu në New York City, kur jam dhe shumë i lumtur, më kupton se më kanë dhënë një mbështetje, plus un kam dhënë kontributin tim duke mësuar valle valle shqiptare, fëmijëve shqiptar. Po, sa duash, ka shqiptar. Po, unë i kam mësuar valle. Ah, sa bukur. Fëmijëve shqiptar që kanë lindur këtu, e kupton? Edhe ka qenë, kam duar, domethënë, me vullnetin tim se kam pasur dëshirë, do të them se traditën, tim se gjuhën, tim se mos ta harrojmë domethënë atë traditë, domethënë mos ta harrojmë atë vejën tonë. Plus kam qenë i ftuar, jam pjesë edhe një shoqate shqiptare, këtu quhet shoqata Skënderbej. Pra çike goxha i angazhuar me sa kuptoj. Me po. Që edhe shoqata Skënderbej këtu me zotin Mark Shahaja, që përshëndes shumë, domethënë komuniteti ka qenë një shtysë edhe një bërkaj. Ku kisha shfaqje tani, më kanë ardhur shumë shqiptar në shfaqje, edhe të besohet ajo kanë udhëtuar 2 orë vetëm kur e kanë parë domethënë online që ishte emri im dhe thashë që je shqiptar. Super. Edhe u ndjeva shumë mirë u ndjeva, sepse fundit kjo është ajo që bëjmë, e kupton, dhe e bën shumë mirë Levis. E bën shumë mirë dhe më bëj qefi shumë që ti çdo ditë zgjohesh me një punë që dashuron dhe e bën me shumë pasion. Levis, unë të falenderoj shumë. Ishte vërtet kënaqësi që folëm. Më bëj qefi për sukseset e tua. Presim shfaqjet e tua si në New York, si në Shqipëri, si në çdo cep të botës. Falenderoj shumë, falenderoj shumë për ftesën, është kënaqësi të jem pjesë e emisionit tuaj dhe shpresoj që shumë shpejt do të realizojmë këto shfaqjet. Faleminderit. Vetëm shëndetin të kemi. Faleminderit fjalë. Faleminderit Levis, të përshëndesim nga Tirana. Mirupafshim. Gjithmirë. Shkojmë në publicitet, shihemi pas pak.